Dhe ne do të mbetemi të flasim për ekonomi. Përballë kostove në rritje dhe frikës nga gjobat, biznesi i vogël kërkon shtyrjen e fateve të fiskalizimit. Profesuesit e shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm kanë shprehur kohë të fundit shqetësimin se rrezikohet mbyllja e mira bizneseve. Prej 1 shtatorit kanë nisur edhe faza finale e fiskalizimit, teksa në 10 muajt e parë të vitit janë regjistruar mbi 43.000 tatim paguesi dhe janë lëshuar rreth 70 milion fatura. Por si shihet ky proces që për disa vjen me kosto shtesë financiare, e për disa është shumë modern dhe i vështirë për të përdorur. Ndajmë këtë mëngjes një bisedë me pedagogun e ekonomisë, njëkohësisht kryetarin e Institutit të Kontabilistëve të Miratuar të Shqipërisë, zotin Sotir Ajdamo. Kënaqësi që jeni në studion tonë. Faleminderit për ftesën, më sjell gjeta. Zoti Ajdamo, flasim sot për një pas 10 muajsh, flasim për një biznes të fiskalizuar apo mbetet ende sfidë fiskalizimi deri në 100%, duke patur parasysh që afati i fundit është 1 janar i vitit ardhshëm? Nëse flasin në përgjithësi, mbetet një sfidë. Nuk ka përfunduar ende dhe gjaset janë, si pas gjithë informacioneve që kenë, që të mos jetë mundur të realizohet 100% në fund të këtij viti. Dhe si do ta nisim vitin e ardhshëm? Nuk e di. Kur gjoba nuk do të ketë? Këtë besoj që kjo duhet të jetë një çështje vendimarrje e institucioneve përkatëse të qeverisë, me qëllim që, sepse s'mund ta lënë kështu, mendoj. Sepse situata është e tillë që nëse supozojmë dhe për mendimin tim është e sigurt që nuk do të mundet të fiskalizohen të gjithë subjektet. 100%. Patjetër. Jo vetëm për shkak se mund të mos duan ose janë pengues, por edhe për shkak sepse kapacitetet teknike të platformës dhe tjera nuk do ta mundësojnë këtë gjë. Atëherë nëse mendojmë që nuk do realizohet kjo, si do veprohet? Bizneset ankohen për kostot edhe vështirësinë të mësuarit të sistemit. Sa të drejtë kanë kërkesat e tyre? Duhet parë në përgjithësi dhe në veçanti. Bizneset e mëdha, në përgjithësisht, nuk e kanë problem aplikimin e fiskalizimit nga pikpamja e vështirësisë për ta zbatuar. Sepse kanë staf të kualifikuar, të përgatitur dhe janë të familiarizuar me përdorimin e teknologjisë informacionit. Ndërsa bizneset e vogla të qytetit dhe sidomos ato të zonës rurale, patjetër që kanë këtë vështirësi qoftë sepse nuk janë ambientuar, nuk kanë njohuri të përkatëse qoftë për shkak të kostove. Nëse flasim për kostot, nga kontaktet që ju keni patur me biznese që kanë kryer tashmë fiskalizimin, sa ka qenë fatura e këtij procesi? Fatura varion me një fjalë, varësi të faktit nëse subjektet do bëjnë ndryshimin e programit dhe implementimin e zgjidhje softuerike brenda programit apo i blenë më vete, por them që varion diku rreth nga 350-400 euro deri në 1.500 euro si vetëm për të vit. Pastaj çdo vit ka dhe kosto përkatëse të mirëmbajtjes, sepse softuerët kanë koston e tyre të mirëmbajtjes që varion nga numri i operatorëve, userëve, nga lloji i programit, numri i faturave dhe kështu me radhë. A mund të ishte vendosur një skemë rimbursimi për fiskalizimin ashtu sikurse u vendos edhe për kasat fiskale dhe nga ana tjetër? Sa e përgatitur është vetë administrata tatimore, pasi ne kemi parë që platforma qendrore shpeshherë nuk ka funksionuar, ndoshta edhe për shkak të mbingarkesës? Dhe nëse flasim për mbingarkesë, çfarë mund të themi nga 1 janari viti 2022, kur presupozohet që të gjithë janë të përfshirë në këtë skemë? Të ndajmë pyetjen tuaj në dy pjesë. Pjesë e parë në lidhje me a mundet të ishte parashikuar një rimbursim për aplikim? Si që funksionoj 10 vite më parë për kasat? Mendoj që mund të ishte parashikuar një diçka e tillë, me fjalë, sepse biznesi kishte tashmë një kosto, sepse do të paktën bizneset e para të vogla u rimbursuan, pastaj bizneset e reja nuk u rimbursuan më për kasat, dhe mbas kaq viteve, pasi kanë bërë një investim, dhe mund të kemë patur dhe biznese që kanë patur një investim në rinovimin e kasave edhe të shpejt, me fjalë, tani pa pritur ndodhen para situatës që duhet me detyrim të bëjnë një ndërim të sistemit të faturimit të tyre. Kështu që mendoj që duhet të parë më me kujdes çështja e rimbursimit nëpërmjet rimbursimit direkt apo nëpërmjet kompensimit me detyrimin për taksat për bizneset e vogla. Në lidhje me pjesën e dytë asaj që pyetët, sa e përgatitur është administrata tatimore, unë e shikoj në dy pjesë edhe këtë. Nga kapacitetet profesionale, themi, pra vetë inspektorët tatimor, vetë institucioni i detorisë të tatimeve, qëndrore ose lokal, ende besoj që nuk kanë bërë trenime dhe njohjen e durë të punojnësve të tyre, flasë në mas të gjërë, jo të një grupi që drejton sistemin,
me çështjet, me fiskalizimin, me si do përdoret ky sistem dhe kështu me radhë. Pra po ta shikojnë në këtë dëmështrim, do thesha që jemi pak mbrapa. Nga ana tjetër, pjesa tjetër është kapaciteti që thatë ju. Situata konkrete të regon që ka probleme platforma. Problemet janë të çështje të kapaciteti teknik, pra sa shpet punon, sa përballon numër faturash dhe situatat janë të shpeshta në praktikën e bizneseve që sistemi është i ngarkuar, nuk fute shkollaj në sistem dhe kapacitetet pra janë të pak të në kjo është përtypa që janë të kufizuara kapacitetet për të përdorë këtës. Përveç kësaj ka dhe probleme teknike, pra gabimet e ndryshme që ndodhi në sistem. Një tarif të vëshëje që dele ndryshme për shkaktur në mbëllakimeve, apo mos shkarkimi i deklarateve të doganës, apo sidomos problemi i dublimit të faturave në sistem, gjë që kërkon pastaj që një punë shtesë nga bizneset, bëjnë kontrol dhe trakodime. Zoti Dhamo, a ishim ne gati për këtë proces për fiskalizimin, në shkë mënyra më e mirë për të formalizuar ekonomin, për të vjel ato të ardhura që qeveria, që buxheti i shtetit pret nga ky proces, duke e bërë shpejt dhe duke shpresuar që e bëjmë sakt? Shko, hapi si proces është i drejt. Pra, dhe më thënë, të themi, çështja e formalizimit e ekonomisë dhe luftë e fazionit fillon me deklarime, dhe ato duhen kontroluar. Pra duhet patur informacioni nëse deklarojnë apo ndeklarojnë sa dhe kur. Kjo është e drejt për mendimin tim. Por, mënyra se si u mendua të realizohe për mendimin tim nuk është e sakt. Pra fazat janë drejt, tre faza, pra fillimisht u mendua, u planifikua biznesi, marrëdhëniet biznes me qeverinë, pastaj marrëdhëniet e biznesit me bizneset, dhe pastaj marrëdhëniet e biznesit me konsumatorët, pra shitjet me para në dorë. Por periudha, zgjatja e periudhave ishte, për mendimin tim, jo e menduar mirë, 6 muaj, se cila periudhë, bilas jo 6 muaj, po 6 muaj vetëm biznes me qeverinë, dhe pastaj 3 muaj biznes me biznes, dhe 3 muaj biznes me konsumatorët. Pra thoni që mund të ishte shtrirë më gjatë në kohë, për të adaptuar, kjo është e para, nga pikpamja. Tamam, do më thënë nga pikpamja kohës duhet ishte shtërirë. Eksperienca vëndeve të tjera të regonë që nuk është aplikuar asë njerë brenda një viti. Kjo është një e dyta përmendimin tim, duhet ishte menduar më mirë dhe aplikimi, sidomos kur futëm në biznes, sepse biznes me qeveri mund të rrë, këto marrëdhënie mund të konsiderohet më të ngushta në numër, më të vlerat mund të jenë të mëdha, por marrëdhënie tja dhe më kontroluara. Por nuk u mendua drejt në lidhje me marrëdhëniet e biznesit me konsumatorët, ku transakcionet janë të shumta në numër dhe llojet e transakcioneve dhe primet janë të paimagjinueshme, pra nuk mund ti mendosh të gjitha ti parashikosh. Kjo do të kërkonte që fillimisht të ishte zbatuar një mendimin tim, një pilot, pra një fazë pilot ku të ishin zgjedhur grupe të caktuara të bizneseve, të aplikohesh që kjo për themi për rreth 6 muaj apo një vit, ku të evidentohesh që në gjithë problemet, të testohesh e platforma, sepse platforma jo nuk testua direkt, nuk është o testua dikut për të parë sa funksionon që kapaciteti ka me mëra, dhe pastaj, momentin që u testua, u kontrolua, pra u verifikua, u zgjidhën në gjithë problemet, hidhet dhe fillon me njerë aplikimi. Mund të ketë një periudhë të shkurtër, ku të 3 mujore në base problemet që mund të jenë për gabimet, por nuk mund të zgjidhet dhe të zbatohet një sistem duke futur komplet dhe duke bërë pilot gjithë ekonominë, të themi, sepse kështu u zbatua praktikisht. Nga një koriku dhe në 30 djetor, hyni, zbatojni, s'ka gjoba. Kjo është jeshtë një pilot. Një lehtësim vetëm për disa muaj, por në një anar do t'jem përbal faktit të kryer. Nëse nuk ndryshon, po. Zoti Dhamo, nëse flasim për kosto, përveç kostos e një pajisje të re, përveç kostos e mirëmbajtjes, ndoshta një pjesë shumë e madhe e bizneseve që nuk do të kuptojnë nga kjo skem, nga ky proces, do duhet të punësojnë qoftë edhe me kohë të pjesshme, edhe një ekspert kontabël,
të gjitha shoqërohen me një kosto shtesë për biznesin, qoftë ai i madh, i mesëm apo edhe i vogël. Në fund, ajo çka mendohet gjithnjë edhe për më tepër në këtë situatë rritjesh çmimesh për gjatë muajve të fundit edhe një krize të ardhshme të paralajmëruar dhe në sektorin e energjisë, nëse e marrim në tërsi, a rrezikohet që biznesi më pas ta shoqërojë këtë kosto të tij edhe tek shërbimi apo tek produkti që i ofron klientit në fund? Pa diskutim, çështja e vendosjes së çmimit bazohet në kostot. Dhe në qoftë se kostot rriten, për gjithë elementet që thoni ju, dy janë mënyrat. Ose të ulet marzhi apo fitimi i biznesit, dhe kjo mund të ndodhë dhe çmimet mos ndryshojnë, dhe kjo do ndodhë qoftë se gjithë bizneset do të kenë mundësi ta përballojnë këto, dhe kjo ndodhë atëherë kur fitimi është i lartë dhe fuqia blerëse nuk përballon rritjen e çmimit. Ose e dyta do ndodhë nëse marzhi është fitimi prej këtë rënd, atëherë do të rritet çmimi patjetër. Dhe sigurisht edhe rritja e këtyre kostove do ndikoj aq sa mund të ndikoj. Unë mendoj që rritja e çmimeve nuk do ndodhë thjesht dhe vetëm për shkak të kostove të fiskalizimit. Ka kosto fiskalizimi. Pra kostot janë për pajisjet, janë për softuerët, janë për internetin, janë për regjistrimin e detyrueshëm që për mua nuk e di, nuk ka kuptim që përsëritet çdo vit në akshi dhe certifikata elektronike dhe në shkrimi elektronik, dhe janë dhe kostot e personelit shtes, sepse puna në bizneset të mëdha, unë po flasë të mëdha, po diskutojnë dhe të voglat pa tjetër do kënë një kosto shtes, puna shritur dhe në kërkojt ose staf shtes ose një pjesë e stafi të punoj për këtë punë shtes për të kontroluar pikrisht të zënat me faturat, me sistemin, sepse sistemi ka dhe besoj që do ketë ende probleme. Në fund të gjithë këtij procesi, sa prej bizneseve, nëse marrim të mesme apo të vogla, kryesisht të vogla, rrezikojnë të mbyllen, rrezikojnë të falimentojnë, rrezikojnë të mos i përballojnë kostot dhe të kyçin bizneset? Unë mendoj që thjesht vetëm për shkak të fiskalizimit, nuk është se do ketë numër të mbylljes së bizneseve të vogla në zonat urbane. Në zonat rurale do të jetë një problem për shkak edhe të kostos, por sidomos për shkak të pamundësisë për ta zbatuar, për ta aplikuar këtë. Imagjinoni zonat rurale, çështjen e internetit, hyrjen e blerjeve programe, prodhimin e pajisjeve, padot pavarësisht se thonë që me një celular mund ta bësh shitjen, por imagjinoni në një market që ju shkoni në një zonë rurale, blini 4-5 artikuj dhe ai shitësi ose shitësia që është një familjar, ju e dini pak a shumë se si funksionon në këto zona, do marrë celularin, do hyjë në platformën self-care, do bëjë një faturë me disa artikuj, do shkarkoj, është pak e vështirë për ta menduar që ndodh dhe do ndodh. Pra, në këtë kontekst them që mbase ato do kenë vështirësi dhe ajo vështirësi do përkthehet në mendimin tim ose me vijim të punës pa u deklaruar, ose mbase edhe me mbylljen nëse kontrollet dhe shtrëngesat nga organeve përkatëse do të jenë të forta. Në përfundim, zotë Dhamo, sa mendoni apo kur mendoni se ky proces, pra fiskalizimi, do të nisë të japë rezultatet e pritura, qoftë për formalizimin e ekonomisë, po ashtu edhe për pritjen e të ardhurave? Sa kohë do të duhet kaloj? Është e vështirë të japë futësh një kohë, po e them në kështu me faza. E para njërë duhet që sistemi të funksionoj, që dhe bizneset, dhe organet atimore të kenë të dhënat të sakta, sepse në sistem sot nuk ka dhënat të sakta, që të përdoren të të dhënat, përstaj, për zbatimin e politikës që kërkon në organet atimor, që të përdor të dhënat për të kontroluar, për shturar kontrol në si pas riskut, nuk mund të përdoren aktualisht. Pasi të funksionoj drejt sistemi, mendoj që dëmë thëmë puna për kontrolin do filloj në basë rreth një viti, në basë si të funksionoj sistemi, dhe efekte do t'i japë në një fatë të mesë në basë 3-5 vjetës do fillojnë të duken efektet, gjithmonë nëse ekziston vullneti dhe dëshira që këto të dhëna të përdoren sakt, të orientohen kontrolet në përputhje me të dhënat për të kontroluar ato ku duhet kontroluar dhe jo në njërë selektive ose me dëshira se pa dëshirët mos kontrolohen, dhe vetëm në qo se është gjithon kjo, ky vullnet mund të them që mund të realizohet në këtë, pse them këta?
edhe sistemi i kasave fiskale u vendos dhe u propagandua që do në përdoreshe për këtë qëllim. Nuk e pam efektin e të vendosjes të këtij sistemi në rritjen e të ardhmë në mënyrë të drejtpërdrejtë nga organet tatimore. Sepse çdo gjë varet nga vullneti i shtypjes së asaj tasierës. Në çdo se shtyp, del fatura, deklarohet e ardhura, paguhet tatimi. Edhe këtu e njëjta gjë do të jetë. Mirë, e sigurt është deri në janar 2022 nuk do të ketë gjoba, nuk do të ketë ndëshkim, por nga janari ky proces do të hyjë në fuqi, do të shohim se si do të përkthehet. Më pas do ta ndjekim muaj pas muaj. Zoti Dhamo, faleminderit që ishit në studio me ne për këtë lexim të situatës për këto 10 muaj të parë. Do ta mbetet paktën deri në fund vitit, presim për të parë se si e ka përqafuar biznesi këtë nismë. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Faleminderit.